ndryshe nëse bëjmë krahasim me protestat e kaluara. Si e shikon praninë ka shumë pankartave ajo, edhe në duar. Ajo që ca më shumë janë simbolet e dashurisë. Zemrat e 14 shkurtit që ka vënë Bashkia e Tiranës, po ndryshojmë nëse do jetë fest zemrash sot apo do jetë dhe më e zjarrt festa. Megjithatë, me sa duket do të kemi diskutime dhe filloi pari Belim Kulliçi. Ende kem lidhemi më një herë, po flet zoti Kulliçi, kandidati i rithemelimit për bashkinë e kryeqytetit. Ndjekim. Sa shumë jemi Rama ik. Shqipëria sot është derdhur e gjitha këtu në shesh. Në 103 vjetorin e saj si kryeqytet, Tirana sot është më e gjallë, më e shëndritshme, më e bukur se kur me ardhjen tuaj. Sot i kemi zemrat plot. Se kemi në fakt mish nga i gjithë Shqipëria, nga çdo krahin e nga çdo qytet i vendit. Ja mirë se erdhët e ju lumshin këmbët. Tirana na ka mbledhur gjithëve, na ka bashkuar për të kundërshtuar një zëri të gjitha padrejtësit që i bëhen vëndit ton pikërisht nga kjo godin këtu. Këtu është dhe strumbullari i gjithë këshiave, i gjitha ferave që kanë marë lekët dhe miliardat e eurove nga arka jon e përbashkët. Miliarda euro që në fakt janë marë fermerve, minatorve, naftarve, spitaleve, shkollave, kopsheve e çerdheve. Para që u vodhën me asfalt elektoral, me farsa rindërtimi dhe me incinerator imaginar. Para që jepen agentëve tuaj për të lënë vendin pa opozitë, që shqiptarët të mos kenë alternativën zgjedhje, që 14 maj të jetë një diel e zakonshme dhe jo një ditë shpresë për ndryshim. Po përse paguajnë këta për të eliminuar opozitën kur e konsiderojnë veten të pathyeshëm? Paguajnë sepse kanë frikë nga opozita, kanë frikë nga 14 maj, kanë frikë nga ju, nga vota juaj dhe nga fuqia që ju jep vota. Përse zhvillojnë këta takime sekrete dhe përse fshihen? Këta fshihen sepse marrëveshjet që bëjnë janë të palishme, janë korruptive dhe antidemokratike. E janë vetëdijshëm që këtë radhë, për fat në tyre të keq, kanë shkelur në kallo. Një pyetje kam për gjithë ju dashur miq. Kush e ka parë kryeministrin? Ku është ky VIP-i që del çdo ditë në televizor? Ku është zari i tim Bashkinë e Tiranës që pak vite më parë tha se do ta varte këtu ke palmat e kryeministrisë? A e ka parë njëri këto ditë? Rrugës për këtu a e pa trafikun e Tiranës, e sa kohë duhet për të mbaruar një punë? A e pat Batërdin me kulla që është bërë në sheshin Skënderbej? Ju lutem vetëm për një qas, ktheheni kokën pas dhe më thoni, a e shini dot sahatin e Tiranës? A e shet dot ndonjëri nga ju kullën e sahatit? E zhdukui Erjon Veliaj me një firmë që hodhi, ka që vlejti për kryebashkiakun e Tiranës simboli i kryeqytetit tonë, ka që vlejti identiteti i kryeqytetit. Edhe sot në 103 vjetorin e Tiranës kryeqytet, zari i Edi Ramës në bashki po mundohet na hedh hisyve sikur promovon kulturën me inskenime koncerte lagjesh, ndërkohë që pak metra më tutje rënohet Radio Tirana në një kurs shkatrimi pak thim, gati për të ndjekur të gjithë vilat e tjera tradicionale të rrugës Konturani, të cilat ja kanë lënë vendin kullave të betonit e që e kanë shndruar atë zonë Tiranës nga dikur në një oaz mimozash, tashmë në një labirint betoni. Nuk do të habite shafare në fakt nëse kryebashkiaku i Tiranës sërish do të guxonte që ju së bashku me mua e gjithë ne na quante të shpellar. Që report televizion si çdo protest i siguron dhe i filmon pamjet ekskluzive nga lart pamjet me dron, ku duket edhe në kohë reale numri i pjesëmarrësve në këtë protest të thirrur nga opozita, nga Komisioni i Themelimit dhe nga Partia e Lirisë. Është pak hije, ndoshta e pengon edhe kulla, nuk duket në tërsinë e saj ka ndundje të madhe me pjesëmarrjen sidomos para dyerve të kryeministrisë, por këto janë dhe pamjet që na vijnë drejt për së drejti nga protesta e cila është duke u zhvilluar në këto momente. Denis, pjesëmarrja në çështën e krahasim me ato protesta të kaluara që nuk janë 100 në vet, kjo është mëse evidente. Nuk është një pjesëmarrje, ja, po ta shohim këtu për shembull. Arbër është një pjesëmarrje zakonshme protestave që ka bërë Partia Demokratike, por që ta të njëjtat ujëra.